është atmosferike e bonë dhe ju, që zbërshef një 24 orë nga jemi të blokuëm dhe asë nuk kemi rrëjmë ujë në ka hyrë gati një ndërtesë të. E nuk o kjo hera e parë, po disa herë po përserit të të kjena. Shaban Ahmed Gjekaj, i cili jeton në një lagje në dalje të Prishtinës, është blokuar në shtëpi pas përmbytjeve të ditëve të fundit që pasuan rreshjet e dendura të shiut dhe të borës për gjatë fundjavës. Safet Mehmeta, i zëvendës drejtor në një nga hotelet në Prishtinë, thot se përmbytjet lan pas vetës shumë dëme. Do që kretë katën përdhese dhe katën e parë që shpeshin edhe i ka marë ujë dhe komplet spaja, komplet teknika e rrymës, e klimatizimit, komorat të kuzhinës, janë totalisht shkatrume, është. Bujar Hadrxhona i tha zërit të Amerikës se përmbytjet rrezikuan gjithçka në shtëpinë e tij. Prum prathores një anoc, e kom pasur hyujt edhe të dhemi i qeni, i kom marrë qatë, i kom futë të mirë, një shkëtu me smilu në isë në kargjën, e kom futë të edhe tash janë mirë, po qatë, po heke të i të dalë të dole. Përmbytjet kanë dëmtuar dhe bllokuar shumë rrugë. Ministria e Infrastrukturës tha të hënën se autoritetet po bëjnë përpjekje të kthejnë normalitetin në rrugët e vendit, ndërsa u bëri thirrje shoferve të jenë të vëmendshëm në trafik. Instituti Hidrometeorologjik tha se niveli i ujit është rritur shumë në Përlumenj, posaçërisht në lumin Drini i Bardh në Perëndim të Kosovës dhe lumin Morava në Lindje. Sipas këtij instituti, gjendja pritet të përmirësohet duke filluar nga sot dhe niveli i ujit pritet të bjerë shkall-shkall deri më 13 janar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.